Jemi rikthyer në studio në këtë pjesë të dytë të bardhazis me akuzën e radhës, Aulionit. Në farmacitë tona ka edhe ilaçe kontraband që i hasim shpesh. Ndoshta nuk janë prezent dhe qytetarët kërkojnë ilaçe kontraband. Kjo ka edhe i far rreziku, nga ana tjetër mund të jenë më shtrenjtë, më lirë, kjo është për të diskutuar, por flasim pak për ripaketimin, për ndrimin e datës kadencës etj. Çfarë është bën këtë drejtim? Për ilaçet kontraband dhe pse ka mangësi në tregun ton? Ky fenomen luftohet çdo ditë nga Agjencia e Banave nëpërmjet rritjes së numrit të inspektimeve të programuarave dhe inspektimeve jashtë programi nga rastet e denoncimeve nga profesionistët e shëndetit, nga përdorësit e banave, nga pacientët. Sa raste arrinit kapni çdo ditë ju për shkakun? Pafund rastin. Si e pafund? Kjo është parrull, si pafund. Jo, rastet në rastet. Rastet në momentin që ka raste denoncimi, patjetër që jemi në momentin që ka raste dhe pafund ka ndryshim shumë të madh. Do të flasim konkretisht. Ka barna kontraband në Shqipëri që t'i japim përgjigje pyetjeve. Atëherë, Agjencia e Banave e shpjegova edhe një herë, ka marr masa dhe ka luftuar çdo ditë. Ore, a ka ilaçe kontraband në Shqipëri? Sigurisht që ka. Ka. Sigurisht që po. Luftohet etike. Është domosdoshmëri etike të ketë. Ja, pra pikërisht se po. Është domosdoshmëri etike të ketë. Po jam me ty. Sigurisht që kërkoj një medikament më të mirë se ato që lejohen të hynë. Problemi qëndron të jesh një fillë gjithë qytetarëve. Problemi qëndron që në fakt. Ornella, kam bler unë ilaçe kontraband, unë personalisht, po e them publikisht. Kam bler ilaçe kontraband. Arsyeja, atëherë pse e ke bler? Ne vetë kemi përdorur. Mos bëjmë. A nuk keni përdorur ju? Kemi përdorur. Kemi pra të mos bëjmë rolin e personave që nuk smuremi dhe i gjejmë gjitha këtu. Pikrisht pra. Ka një problem. Po, do të kap pse janë këto barna kontraband. Shkaku. Në shumë raste janë të nevojshme, sepse janë mungesa në treg. Arsyeja? Arsyeja sepse janë mungesa në treg për shkak të ndryshimeve ligjore që u bën në 2014 në 2015 nga zoti Beqja. Gjasme në kuadër... Qëpar barna është ke ju i zoti Beqja, atëherë? Te lutem se po nuk e mbarova unë, nuk e kuptoni as ju, as dëgjuesit tuaj. Gjasme në nëmërin e ullis qmimeve, lejoj importet paralele. Importet paralele kanë riskun e falsifikimit dhe tripaketimit dhe të mos majtjes garantë të përgjegjësis nga MAH-ja, majtës e autorizimit për tregtim, pra nga prodhusi i barit. Prodhusi i barit që ta kuptojnë qytetarë dhe ju në banë përgjegjësi për barin autorizuar në gjithë botën. I dëm shpërblen nëse ndodh një efekt i paparashikuar. Flasim për kompanitë të mëdha. Kompanitë të mëdha. Po. Në këtë rast, Bayerni është duke ikur nga tregu. Më fal, Bayerni është duke ikur nga tregu. Ikën disa kompani, më fal, ikën disa kompani. Duke ikur disa kompani multinacionale prestigjioze, të krijohet vakum në treg i patentave dhe i barnave specifike. Duhet kuptojmë një gjë. Shqipëria nuk ka një volum qarkullimi të barnave madhor. Shumë kompani rrinë më shumë për interes human dhe për marketingun e vetë. Çfarë barna shtrektohen në për farmaci sot? Të lutem, ta mbaroj logjikën, se nëse nuk e mbaroj logjikën, nuk e kuptojnë qytetarët dhe ju. U larguan të kompani, krijohet vakumi. Në këtë rast, ky bar për një smundje të caktuar, kërkohet orë. Do gjendet. Erdhën brenda natës ato, po nga erdhën tani. Kërkohet dhe në momentin që kërkohet, do gjendet orë. Sepse qytetari nga Librazhdja, po nga Tirana, po nga Saranda, po i futin burgja dy farmacisë për këtë. Nuk shkon dot në Itali ta marrin. Futën në burgja dy farmacisë për këtë. Nuk shkon dot në Itali. Jo, nuk u rrugua situata as pak. Ky është një problem, duhet ta kuptojmë një gjë. Kontrabanda, trafikantët, abuzuesit kanë qenë, janë dhe do të jenë në gjitha kohrat. Problemi është sa përqind të tregut mbajnë, sa përqind të tregut mbajnë këta, dhe kush është institucionet përgjegjës se sa i zbatojnë ligjin dhe më përmbushin të tyrat e tyre në shërbim të qytetarëve. Tani që i ku Bayerni dhe i këto kompanit e mëdha, kompanit që po lullzojnë me barnat e tyre, nga janë, mi përmënd pak emrat e shteteve? Janë kryesisht Turqia. Turqia, po? Ka nga rajoni, ka dhe nga bashkimi Europiane. Ato barnat më të dopta dhe më jo cilësore nga vjetë. Të lutëm duhet kuptojmë dhe i gjë, se duhet të citoj sepse shpesher edhe për shkak tonalitetit që ne kemi, kalon perceptimi gabuar. Duhet kuptojmë, është tregu më i mirë në Shqipëri, shërbimi farmaceutik. Është më i rregulluari dhe më i kontrolluari. Sigurisht bari është produkt shumë specifik, është miliona herë më mirë se siguria ushqimore, po themi. Si është rregulluar? Unë ta kundërshtoj këtë. Është miliona herë më mirë direkte këtë, si është i cilësisht i rregulluar, që mjeku shnon shapka aty ka receta dhe i di farmacisti se çfarë shapka. Nuk mund të përgjigjësojmë një element dhe një rast. Po kështu do të ndodhasi midis mjekëve dhe farmacistëve. Ka gjithmonë dill mes tyre. Jo, nuk është ky problemi, nuk është ky problemi që çdon. Mund
ketë raste, po nuk është ky problemi që çdo. Ne do të ndoptasim. Ne do të kuptojmë një shqetësim për mua, për shembull, për shqetësimin madh është kjo, ndërhyrja te ligji që ka stimuluar kontrabandën pastaj. Dhe kjo është problem. Që ka stimuluar ose ka sjell mungesën në treg? Mungesën në treg dhe ka stimuluar kontrabandën. Kush është elementi që mua më traumatizon si profesionist te kontrabanda? Te kontrabanda është rreziku i ripaketimit. Është bar i pakontrolluar, është bar i paanalizuar. Ai bar nuk ka respektuar kushtet e ruajtjes dhe të shpërndarjes, sepse ai kalon në kufi apo vjen me valixha, ku diun se si, temperaturat e barit për rrugë janë të përcaktuara.